gjithë dhe media, shkruar elektronike. Faleminderit që kemi marrë pjesë këtë konferencë, ku kemi organizuar me qëllim që të bëjmë publike kërkesat e shërbimit zjarfikës dhe shpëtimit për pozitën dhe problemet të cilat ballavacohet ky shërbim, të cilat janë të akumuluara vite me radhë. Domthonë, qysh mund të them para një dekade institucionet i kemi lajmëruar për shërbimin, për pozitën e shërbimit e cila është e brisht, e organizuar, edhe teknikisht e dobët, me numër të vogël zjarfikësa, me probleme të shumta edhe në aspektin e drejtave të punëtorëve, mos përfilja ose mos implementimi i ligjeve në fuqi, një pasqyrim të vazhdueshëm, me shumë takime, shumë premtime nga institucionet, dhe të gjitha mbetën vetëm në letër, deri më tash asnjë përgjigje pozitive. Gjendja e shërbimit vetëm është përkeqësu, asnjë hap para. Një kronologji lidhur me pozitën e shërbimit zjarfikësa, deri në 2003 kanë qenë të menaxhuar nga atëherë emisioni i Ulmikut, në 2003 kaloi në për një 2003 fillim në menaxhim të komunave, dhe pas ankesës që kemi bërë atëherë, ose pas edhe një analizë të OSB-s që kanë bërë që shërbimi duhet të zhvillohet dhe komunat nuk kanë mundësi, nuk kanë kapacitet që të menaxhojnë, kanë rekomanduar që shërbimi të bartet në nivel qendror në kuadër të Ministrisë të Punëve të Brendshme. Dhe ne kemi shpresuar se atëherë do të fillon zgjidhja e problemeve. Është vendimi i kryeministrit, obligon ministri i Financave, ministri i Punëve të Brendshme e MAP-it dhe pushtetit lokal që të zbatojnë vendimin, dhe Ministria e Financave gjithashtu të parashë buxhet. Çështja e buxhetit ka mbet pezull, zjarfikësat janë staf i Ministrisë të Punëve të Brendshme, pagat i marrin prej komunave. Dhe para mendoni një organizatë ose një shërbim pa buxhet, pa vijë buxhetore, pa vijë buxhetore planifikuar, që vetëm për mallra shërbime asnjë investim apo asnjë zhvillim nuk bëhet. Zjarfikësat ballafaqohen me një mori problemesh, duke filluar prej mungesës pajisjes personale, madje shkelje të cilat edhe ligji i punës, edhe ligji për ruajtjen e shëndetit dhe ambientit të punësorëve i përcakton, i obligon punëdhënësit, janë të obliguar që të kujdesen dhe të jenë përgjegjës për këtë kategori punësorë. Edhe kontrata e punës e cila është lidhet mes punëdhënësit dhe punëmarrësit, të gjitha, domethënë me plot përgjegjësi thonë, shërbimi zjarfikës dhe shpëtimit në Kosovë punon shpërputhje me të gjitha aktet ligjore normative të cilat vetë Kuvendi i Kosovës i ka miratuar. Domethënë nuk implementohet asnjë bazë ligjore në Kosovë. As ajo themelore, kontrata ose aktemërimi, kontrata e punës. Me shpresë kjo zgjidhje, kjo situatë do të merr një epilog, do të marrë një zgjidhje të kënaqshme, na kanë premtuar në vazhdimsi, dhe çdo herë në raport, thonë, në përputhje me misionin e shërbimit zjarfikës dhe shpëtimin e jetës të njerëzit dhe të mira materiale, ne kemi përballuar një gjendje në vazhdimsi, duke qenë të vetëdijshëm se po na bën shkelje ligjore, mirëpo thash jeta e njerëzit është shumë e çmuar për ne dhe jemi në shërbim të qytetarëve, ne kemi treguar veten, kemi pas sfida ndryshme gjatë kësaj periudhe, mirëpo institucionet nuk kënë të gatshme, nuk na kuptuan, na injoruan, na përbozën, dhe është një moment që zjarfikësit janë shumë të zhgënjur, të revoltuar, dhe kjo situatë nuk mund të vazhdojë në pafundësi. Nuk mund të vazhdojë. Kërkesat e zjarfikësve janë që të reagojmë, të aplikojmë masat sindikale. Kemi vendosur, pikërisht këtë konferencë për shtypje kemi thirrë të bëjmë publike protestën të cilën të organizojmë me 12 shtatin në ora 10 para ndërtesës së qeverisë. Kërkesat janë të njohtura edhe për media edhe për institucionet, të gjithë e dinë kërkesat edhe të gjithë e dinë pozitën që edhe të gjithë në fakt a priori e pranojnë se kjo gjendje duhet të ndryshojë edhe vetë, edhe Ministri i Financave publikisht në media
e pranon se ka mjete, edhe pranon se kjo situatë është krijuar, bile thotë është krijuar problematike se nuk është problem, mirë po mos harmonizimi, mos koordinimi i Ministrisë Punëve të Mbrojtshme, Ministrisë të Financave, Ministrisë të Administratës dhe pushtetit lokal, po them, kryetarëve të komunave, kjo gjendje ka mbetë kështu gjithherë në dëm, gjithherë në kurrëz të zjarrfikësve. Zjarrfiksat, thash, e kanë profesion, po ma shumë se profesion është mision. Gjatë veprimtarive tyre ballafaqohen me lloj-lloj rreziqe. Është ndër rreziqet ose profesioni më rrezikshëm sipas hulumtimeve që janë bën, sepse është stresi një që zakonisht ose është determinant i cili ndikon në shëndetin e punëtorëve ose në këtë rast kësaj kategorie zjarrfikëve. Mandej rreziqet e tjera nga temperaturat e larta, nga shembja konstruksion ose eksplodimet, se zjarrfiksat marrin, siç e dini, marrin pjesë në gjitha fatkeqësi natyrore, fatkeqësi tjera. Domthonë janë reagues të parë, nuk ka tjerë reagues. Domthonë shërbim për mbrojtje dhe shpëtim në shoqërinë tonë është shërbimi zjarrfiksa dhe shpëtimit. Institucionet tona edhe kanë qenë shumë të kujdesshëm që edhe me ligjet me ligj na diskriminojnë, ligji mbi grevat e anullon grevën e zjarrfiksave, shërbimin e zjarrfiksave si shërbim mjetik, ku thuhet se jemi të obliguar të sigurojmë minimumin, mirë po trajtimi është, po them, mjaft është i papërshtatshëm, është të mërësisht i dobët dhe pa asnjë kriter, domthonë pa asnjë bazë, na kanë hudhë, si thuhet, si leck. Askush nuk interesohet për këtë shërbim, është shumë interesant. Ne kemi pas, ju kemi shkruar edhe grupe deputetëve, grupe parlamentare, kryetarit kuvendit dhe komisionit për siguri, edhe letër të hapur publike x herë. Ju lutem, harmonizoni qendrimet, të bëhet një analizë. Si është e mundur, në bazë përgjegjësive që kanë, edhe kuvendet komunale, kryetarët e komunave kanë përgjegjësi, ligji për qeverisje lokale jap përgjegjësi, janë përgjegjës për siguri. Edhe menaxhues tjerë, edhe Ministria e Punëve të Mbrojtshme, edhe institucionet tjera për siguri. Si nuk e kanë të arsyeshme që spaku të bëhet një debat, të bëhet një analizë e shërbimit, ku janë zjarrfiksat, ku kanë synimin. Mirëpo, me këto pajisje, me këtë numër të vogël zjarrfiksa, me këto shkelje abuzive, me shkelje të drejta të punëtorëve dhe neglizhenca e tyre, neve me të vërtet na revolton shumë dhe unë me plot kuptimin e fjalës tonë se zjarrfiksat e kanë humbur durimin. Nuk ka. As durim as shpresë se dikush do të interesohet për pozitën, për përmirësimin e pozitës së shërbimit të zjarrfiksave. Ju kemi thonë, ne jemi sindikalist, ne kemi identifikuar problemet, ju jeni të obliguar ti. Edhe këto më duhet ta ceku. Në vendet e zhvilluara ose në vendet ku i dihet rëndësia e shërbimit të zjarrfiksit dhe shpëtimit, nuk ka nevojë as sindikat me pas. Nuk ka nevojë, nuk është ky shërbim është themeluar për interesat e qytetarëve. Do ta kuptojnë. Mirë po kështu, me këtë sjellje të tyre, me këtë heshtje institucionale, ne nuk mund të përballojmë këtë gjendje denigruese, thonë edhe përbuese, fyese, se me të vërtet është e pa pranueshme, e pa justifikuese për një periudhë ka gjatë kohës që spaku të fillojnë problemet të gjitha dhe jo të mbesin në pikën zero. Kjo është ajo që mundëm. Protesta do të organizohet famë dhe njerë, nisja do të bëhet prej Pallatit të Rinisë, do të defilojmë rrugës Sheshit e Durrëm, Qendrës, deri te para objektit të qeverisë, dhe nuk që protesta Vlencë nuk do të ketë afat. Domthonë, kemi me dalë para qeverisë, kërkesat kena me jo parashtru, Këshilli organizativ është zgjedh dhe përderisa nuk na pranojnë në takim dhe nuk ofrojnë zgjidhje, ne nuk do të shpërndahemi. Aty do të qëndrojmë. Është qëndrim i gjitha shoqatave, të gjithë kanë qenë prezent në mbledhje në vendimin kryesor dhe atëherë të shohim si do të kemi. Ne do ta organizojmë protestën e qetë, mirë po më varet, do të ndryshoj formë, nëse nuk përgjigjen, ne nuk do të thotë se do të bëjmë situatat pa këndshme,
sepse misioni nuk na lejon, thashë edhe njerë jemi persona të uniformuar, jemi shërbim qytetarëve, do të jemi edhe në protestë do të jemi dinjitoz, por forma, po them, në varë për këshillit organizativ, ka qëllime caktuar, forma ndryshme të shprehjes pakënaqësive dhe me të vërtet do të jetë një gjendje jo e mirë sepse nuk di më si të veprojnë. Ata le t'japin, institucionet le t'japin përgjegjësi dhe ata do ta bartin përgjegjësi për çka do që ndodh në datën e protestës. Nëse keni pyetje, ju lutem ose nëse dikush prej ka me shpreh diçka si nuk e kam cek. Është folur grev e mundshme, a keni shqyrtu këtë mundësi apo? Jo, në ceka se ligji mbi grevat e ndalon grevën në shërbimit të zjarfikut shpëtimit. Ne do të sigurojmë minimumin, sepse nëse ndalemi dikush pëson. Mund t'i kushtoj me jetë dikujt, se ne nuk kemi të gatshëm të pranojmë atë rrezik. Dhe kemi pas edhe më herët greva dhe situata të tilla, mirë po misioni i zjarfikut nuk e lejon që ne të ndalemi në grevë dikush në momentin që e kërkon ndihmën tonë nuk kemi, mirë po protestat janë të lejuar dhe ne do të ngrisim dhe do të protestojmë. Ndrimi, datën e caktuar, ndrimi do të, ose turni që është i caktuar, kryetar do të jenë, minimumi do të sigurohet, të gjithë të tjerë zjarfikët do të jenë në protestë para qeverisë Kosovës. Edhe këto duhet edhe njëherë tash së fundi i kom drejtuar dhe e kom njoftuar edhe qeverinë. Ministria e Punës së Brendshme na ka pranuar, ish ministri Sefa ka qenë shumë korrekt dhe e ka pranuar gjendjen edhe është angazhuar maksimalisht që të kalohet, mirë po ndryshuan gjanat. Kemi takuar ministrin Bejtush Gashi, i cili është njoftë si mirë këtë fushë, dhe ai ka premtuar se do të bëjmë zgjidhje, mirë po në fakt ministri i Financave nuk na ka pranuar takim, na ka pranuar këshilltari, e kemi njoftuar, edhe ministri i administratës publike nuk na ka pranuar asnjëherë takim. Çdo herë kemi kërkuar takim që ta njoftojmë me probleme për pozitën, statusi i shërbimit civil, një qarkore mapje ka lshu se nuk janë shërbim civil, derisa të rregullohet ligji, marrëdhënia e punës së tyre dhe të rregullohet me ligjin e punës, i cili nuk zbatohet asnjëherë. Domthonë, as ligji i shërbimit civil, as ligji i pagave, as rregulloria për kompenzimin shtesë të pagave, as një akt ligjor, se për përsërisë një herë, as një akt ligjor, as nën ligjor, nuk implementohet, nuk zbatohet sa për këtë shërbim i zjarfikut shpëtimit. Kjo është ajo. Nëse keni pyetje, urdhëroni lirisht. Pyetni nëse dikush prej kolegëve ka diçka më shtu, ose jap fjalën e kryetarit. Përshëndetje për të gjithë. Unë jam Leonora Lokaj, nënkryetare e Bashkimit të Sindikatave Pavarë të Kosovës. Bësë përkrah kërkesat legjitime të punëtorëve të njësive profesionale të zjarfikësve dhe shpëtimit të Kosovës, marrë parasysh që në vend janë kategori të caktuar punëtorëve që janë me kushte pune shumë specifike dhe ne si shoqëri dhe si institucione duhet i kemi parasysh, siç janë kategoria e këtyre punëtorëve që sot i kemi në këtë sallë, për të krijuar një ambient më të përshtatshëm pune ku sigurohet shëndeti i tyre. Gjithashtu kemi një legjislacion në fuqi që i precizon shumë mirë drejtat dhe obligimet e punëtorëve dhe punëdhënësve, kompenzimet gjithashtu që janë një ndër pikat kontestuese dhe nga këta punëtorë që nuk po bën kompenzimet e punëve të vikendëve, punëve jashtë orarit dhe të festave. Dhe statusi pa definuar është një ndër problematikat kryesore që i ka sjellë në këtë pikë punëtorët e shërbimit profesional të zjarfikësve dhe të shpëtimit të Kosovës. BSPK-ja i përkrah kërkesat e tyre dhe bën apel edhe tek instancat e duhura qeveritare që të ndërmarrin masa adekuate në zgjidhjen e këtyre problemeve, në mënyrë që t'ju krijojmë kushte këtyre punëtorëve të këtij vendi që të kenë një ambient më të përshtatshëm, një trajtim më të mirë dhe të mbrohen lirinë dhe të drejtat e tyre ashtu si që edhe të punëtorëve tjerë. BSPK-ja do t'i përkrah cilat do qoftë masat apo vendimet që do t'i marrin për realizimin e kërkesave të tyre punëtorë të njësive të zjarfikësve dhe shpëtimit dhe besoj që edhe në hapat e me tutjeshme do t'i kemi përkrah gjithmonë në arritjen e synimeve dhe luftën tojza që përbojmë për mbrojtje të lirive dhe të drejtave të punëtorëve. Ju faleminderit.
Ka në pyetje, dikush tjetër? Edhe du të ndërhy pak, më falni, ju lutem kështu. Kisha kërku nga ju mediat që të kontaktoni persona përgjegjës, se zakonisht të bëjmë pasqyrimin e gjendjes edhe iniciativa për të kontaktuar njerëz përgjegjës për me marrë opinione ose po mungon x herë ose po hezitojnë. Unë e di se edhe ka pas tentim prej mediave që t'i kontaktojnë, por nuk kem përgjegjës në raste. Mirë po të kërkoni nga institucionet vendimmarrëse relevante, të cilat ne mendojmë se është çelësi i suksesit ose çelësi i zgjidhjes problemit, Ministria e Financave, Ministria e Punëve të Brendshme edhe Ministria e Administratës, Asociacioni i Komunave. Këto është ajo nyja, këto është ai problemi i cili e rëndon. Dhe të tregojnë pse kjo gjendje e krijuar kështu kur me të vërtetë askush nuk e kupton edhe askush nuk është duke bërë përpjekje që kjo kemi shpresuar se në rishikim buxhetit do të bëhet gjithë, tash thuhet se s'ka rishikim buxhetit hiç. Kemi bë vërejtje se në vitin 2015 në programin legjislativ qeverisë ka qenë plotësim ndryshimi i ligjit për financa lokale, nuk është hiç. Ligji për zjarfike shpëtim ka pas me shkum plotësim ndryshim. Para mendoni Ministria e Punëve të Brendshme nuk e din orientimin, akoma nuk e din se ka do shkoj shërbime, do të kthehet në kuvendet komunale apo ora kam qenë prezant edhe në grup punues në draft ligj ku thuhet pe nisum. Në koncept dokument ishte shërbimit të kthehet në menaxhim të komuna, thekë pe nisum thekë në drejtim gjatë rrugës e kalojmë. Domthonë jo jo seriozitet edhe institucional. Ata akoma nuk janë të vendosur se çka duhet bëjnë. Edhe pikërisht te Ministria e Financave. Te Ministria e Financave, Ministria e Punëve të Brendshme, këto dy ministri edhe MAPI janë kompetente dhe janë vendimmarrëse sa i përket këtij shërbimi. Kështu nuk mund të funksionon. Kështu nuk mund të funksionon. Ne jemi duke rrezikuar shëndetin, edhe jemi të gatshëm me edhe jetën për interesat qytetarëve, jo për neglizhencë të institucioneve. Jo se ata për vetë gjitha benefitet, po gjejnë mënyra për të realizuar. Të gjitha. Faleminderit.